Zyrat e këshillit të qarkut në Vlorë kanë rënë prej grabitjes gjatë natës. Një person ende i pa identifikuar përmes forcës theu dyert e dy zyrave që merren me administrimin e pronave dhe mori disa dokumente. Ngjarja ndodhi pak para mesnatë, ndërsa vjedhja u zbulua nga roja e objektit i cili njoftoi policinë. Dyshohet se grabitësi ka hyrë nga dritarja me qëllim që të mos pikase nga rojet, ndërkohë ende nuk dihet se çfarë dokumentesh kanë humbur, ndërsa të gjitha të dhënat sipas autoriteteve janë hedhur në sistem. To janë zyra të një rëndësie. Në raport me zyrat e tjera të qarkut kanë një rëndësi tjetër. Nëse ka humbur një dokument original ka një rrezik se s'mund të krahasohet me dokumentin fotokopjuar. Sipas të dhënave ka hyrë nga dritarja tek zyra e zëdhënësit dhe pastaj ka dalë nga dera kryesore. Kështu që edhe dera kryesore ka kamera. Ndërkohë hetuesit kanë sekuestruar kamerat e sigurisë rreth zonës dhe po punojnë për identifikimin e autorit. Zyrat e administrimit të pronave ndodhen në katin e tretë të Pallatit të Kulturës në Vlorë dhe ato merren kryesisht me menaxhimin dhe regjistrimin e tokës buqësore dhe pyjore në rang qarku.